Horoskopi ditor e hën 13 maj 2024. Dashi, ky është momenti më i mirë për të shfaqur të gjithë talentin tuaj dhe për të treguar se sa vleni. Duhet jeni kurajoz dhe të gatshëm për gjithçka, pasi intuita juaj do të rezultoj fituese sa i takon çështjeve të biznesit. Demi, është duke u mbyllur një muaj i cili ju ka parë konfuz dhe mjaft të lodhur. Parashikohet një rikuperim shumë i mirë, si nga pikpamja fizike dhe nga ana sentimentale, por megjithatë duhet jeni shumë të kujdesshëm në mënyrë që të shmangni polemikat e kota. Binjakët, nis një javë e rëndësishme, e cila parashikon rinovime të rëndësishme për karrierën tuaj aktuale. Tashmë mund të nisni planifikimin e një udhëtimi romantik. Parashikohen marrëveshje të mira. Gaforia, distanca me partnerin së fundmi ju ka krijuar jo pak probleme, ndaj gjatë kësaj dite këshillohet që të favorizoheni më shumë dialogun tuaj. Në vendin e punës duhet të shfaqni më shumë besim sa i takon ballafaqimeve dhe bashkëpunëtorve. Janë fare pranë konfirmime pozitive. Luani, shkëndija dhe rikthimi i dashurisë është shumë i mundur gjatë kësaj dite. Kjo edhe për shkak të rigjetjes së sigurisë në veten tuaj. Jini të gatshëm dhe duhet të përballoni një fazë mjaft intriguese, e cila do t'ju lejojë që të vlerësoni sa më mirë ndjenjat tuaja. Virgjëresha, këshillohet që të bëni kujdes me shpenzimet, pasi në këtë moment duhet të caktoni qartë prioritetet tuaja në favor të disa ndryshimeve në familje ose dashuri. Në mbrëmje parashikohen momente me tensione, por shmangni përfshirjen në debate shumë të ndezura. Peshorja, kjo është një ditë disi e turbullt, ndaj duhet të ruani sa më shumë të mundeni ekuilibrin e duhur. Do të jeni të detyruar që të mendoni lidhur me diskutimet që keni patur me të afërmit apo bashkëpunëtorët tuaj. Avantazhet janë fare pranë. Akrepi, do të dini të jeni shumë vendimtar në raport me të tjerët dhe kjo gjë do t'ju lejojë që të rrethoheni nga leat të vlefshëm, sidomos nëse jeni në prag të nisjes së një projekti të ri. Këshillohet që t'jeni luftarak, pasi parashikojnë sfida të reja stimuluese për karrierën tuaj. Në mbrëmje do të shijoni momente relaksi dhe dashurie. Shigjetari, ka disa çështje të cilat i keni lënë pas dore dhe tashmë duhet të mundoheni që të vini në zbatim intuitën tuaj në mënyrë që të arrini rezultatet e shpresuara. Në dashuri, mos u dekurajoni, pasi parashikohen konfirmime të cilat i prisnit prej kohësh. Bricjapi, duhet të mundoheni që të favorizoni më shumë bashkëpunimin me kolegët tuaj në mënyrë që të përmirësoni ritmin tuaj të punës. Në dashuri do të ndiheni disi të lënë pas dore, ndaj bëni kujdes. Ujori, në këtë moment, dashuria juaj ju bën të fortë dhe karizmatik dhe kjo pasi më në fund, keni arritur të gjeni stabilitetin që kërkoni prej kohësh. Por para se të merrni vendime të rëndësishme në vendin e punës, merrni pak më shumë kohë për t'u përballur siç duhet. Peshqit, është një ditë e rëndësishme për të vendosur me saktësi disa prioritete tuaja, po përjetoni një fazë të rëndësishme transformimi, e cila do t'ju bëjë më të pjekur dhe të vetëdijshëm për kapacitetin tuaj. Kjo ditë sjell fitore të mëdha në vendin tuaj të punës.